Hello again. In this video, I'll demonstrate one of the cases that I had done before. This case is a Scheuermann's kyphosis case, and it's a 22 years old female. I'll describe you about the clinical information about the case and how we managed to correct the deformity surgically. Përshëndetje të gjithëve. Në këtë PowerPoint prezantim unë do t'ju them lidhur me një rast që kam përgatitur lidhur me Ksifozën Scheuermann. Është rasti I një femre 22 vjeçe dhe në slajdet më tutje do t'ju flas lidhur me aspektin klinik të saj. In this picture, this is the lateral view of the spine. It's a standing X-ray, standing scoliosis X-ray. And in this X-ray, you can see the curve starting from the tailbone to the cervical spine. You see the lumbar spine and the huge curve in the thoracic spine. Në këtë slajd ju shikoni një pamje të pjesës laterale të shpinës, ku neve arrim të shikojmë një lloj harkimi, duke filluar nga pjesa e poshtme e belit për në pjesën e sipërme, më së shumti pjesa e përkulur është në pjesën e sipërme të shpinës. The degree of the kyphosis here is 85 degrees. Nëse do të themi me këndjen e Ksifozës është rreth 85 gradë. Now we are looking at the AP view, standing AP scoliosis X-ray, and we can see that in addition to the kyphosis in the lateral view, we now have a slight scoliosis. Në këtë pamje kemi një grafi të pjesës së përparme të skoliozës dhe shikojmë që kemi thjesht një skoliozë e cila është e anuar paksa majtës. And another aesthetical thing, this is a female patient, and I want you to look at the breast lines here. The breast lines are here. You should notice the breast lines because I will show you the difference after surgery about the level of the breasts. Duke qenë se në rastin konkret neve kemi imazhet e një femre, duhet të fiksoheni tek linja e gjoksit për arsye sepse më tutje do t'ju tregoj diferencën pas ndërhyrjes kirurgjikale. We did posterior instrumentation for this patient and you can see how the curve has corrected to a natural one. Neve bëm një korektim instrumental të pjesës, shikoni se si ka ndryshuar pjesa e kurvës ose e rrullaksis. And this is the postoperative AP view from the front, and you can see that the scoliosis has also been corrected. Kjo është pjesa e përparme post operacioni dhe sikurse mund të shikoni pjesa e skoliozës po ashtu është korrektuar, është korrigjuar. For a better understanding, I will now show the preoperative and postoperative views together. Në mënyrë që të kemi një pamje një kuptueshmëri sa më të mirë, do të tregojmë pamjet përpara operacionit dhe post operacionit. In this view, you can see how severe the curve was before, and in this one, you can see how the curve was corrected. Në pamjen e parë mund të shikoni se sa e rëndë ishte pjesa e kurvës dhe në pjesën e dytë mund të shikoni se sa është rregulluar kjo pjesë e kurvës. Thinking that the belly, the center of the belly is here, the breast, the side of the breast, the lower side of the breast, is very near to the center of the belly. Qose neve do mendojmë që pjesa e mesit të belit është diku aty, do të kuptojmë që pjesa e poshtme e linjës së gjoksit është shumë afër me mesin e belit. But in this view, we can see the center of the belly is here and the lower end of the breast is way upwards. Ndërsa në pamjen e dytë shikojmë që mesi I barkut është shumë më larg nga pjesa e poshtme e gjoksit. And when we look at the same patient from the front, we can see that the scoliosis has corrected and also the breast has gone up
Here you can see the distance between the pelvis and the lower end of the breast, and here you can see the same distance has increased substantially after correction of the kyphosis. Ndërkohë që në këtë pamje që kemi pjesën e përparme, shikojmë që vetëm është korrigjuar problemi me skoliozën, por gjithashtu dhe hapësira nga përpara midis mesit të barkut edhe linjës së poshtme të gjokshtit është zgjeruar mjaftueshëm. Ka më shumë hapësirë në imazhin e dytë krahasuar me imazhin e parë. And also you can see that the body is too wide in the previous X-ray and it has narrowed in the new one. Gjithashtu mund të shikoni që trupi në pamjen e parë është shumë më i zgjerë, ndërkohë që në pamjen e dytë është i ngushtuar. And also you should see that the height of the patient has increased at least 5 or 6 centimeters after the operation. Gjithashtu do të shikoni që pjesa e lartësisë së pacientës është korrigjuar mjaftueshëm në pamjen e dytë. In severe kyphosis, as you have seen here, there are some health benefits, but also there are a lot of aesthetically pleasing results. Në rastet e ksifozave të rënda ka rezultate të cilat janë shumë të rëndësishme. Thank you for now. Faleminderit për momentin.